Вака изгледаа дел од улиците во градот и неколку населби, дупки кои беа санирани во мај минатата година, но повторно се отворени. Дури состојбата сега е уште полоша. Дел од дупките се подлабоки и едвај се поминуваат. Нешто што се случува секоја година. Këto prapameje janë gropat të cilat u mbushën vitin e kaluar dhe ende pa u mbushur plot një vit, ata kanë filluar të hapen sërisht, duke bërë edhe vrima më të mëdha, të cilat në shumë raste janë edhe të pakalueshme nga veturat të cilat duhet të largohen në kursin e kundërt për të kaluar rrugën. Градоначалникот на Кичево Фатмир Дехари вели дека тоа се случува како последица на дождот, лошиот квалитет на работата на фирмите кои ги добиле тендерите, како и тешката механизација која што се движи низ градот. Ndodhet edhe nga mos kualiteti i punës, po megjithatë duhet keni parasysh një fakt. Dhe ju them shumë seriozisht, më larg se ditën e djeshme, të pardjeshme, apo këtë ditë që ka mbajtur koha, ku një piesë e madhe makinerive qarkullojnë brenda qytetit me pesha të rënda që nuk janë të lejuara. Dhe këta janë nga shkaktarët kryesor që ndikojnë në prishjen e rrugëve. Edhe unë pres shumë sinqerisht dhe seriozisht, sidomos nga organet kompetente në këtë rast edhe nga policia, që t'i ndaloj dhe të kontriboj në këtë aspekt, me që tani mendoj se gropat edhe vinë si pasoj edhe shirave edhe motit. Dehari veti deka dupkite povtorno që se sanirat, a rabotite që počnat po една недела za da se sanirat gradskite ulici i tije od okolnite sela.